Banane. Najherë shumë skeptike pjesa bananës të përdorimi, sidomos kur është konstipacion, po kjo është veç mit dhe nashta është fiksu u bo prej dikuj si arsye që s'bën kur je sidomos me konstipacion, po realisht banania është ideale. Për shkak që në këtë rast çrregullohet edhe sasia e triptofanit në florën tonë, që prej triptofanit prodhohet serotonina, që është hormoni i lumturisë, të njëjtën kohë prodhohet edhe melatonina gjatë natës. Këtë rast, nëse s'kemi mjaftueshëm triptofan, atë na nuk mujmë edhe me flajt të rahat, sidomos në këto periudha që jemi kështu me virus, se dim që je pak ma i lodhu dhe ma i dehidrume. Më thanë, këtë rast, banania përveç fibrave, përveç kaliumit që përmbajnë, mineraleve që i përmbajnë, për shembull bashkë edhe me arroret, kjo ndikon, për shembull, edhe tek disponimi i, më thanë, të gjendja disponimit, për shkak gjendja psikologjike dhe energjia, për shkak të përbërjes së triptofanit.